du t'i kthehet foltorëve t'u shpjegoj qytetarëve çfarë është mosbindja civile, pse kërkojmë një lëvizje mbar popullore të atill që të filloj lufta ndaj korrupsionit shumë seriozisht në Shqipëri. Korrupsioni është arsyeja kryesore pse ky vend nuk është antar i Bashkimit Evropian, pse shqiptarët largohen etj. Është detyra jon ta nisim, është detyra jon të bindim shqiptarët. Bindja ime është që nuk mjafton Partia Demokratike, nuk duhet bërë me zyrtarët e Partisë Demokratike, duhet bërë për te zyrtarëve të Partisë Demokratike, me të gjithë njerëzit interesuar për ta parë këtë vend tek sipërpara. Zoti Hoxha, e that, pra në vend që ne të bindim, pra duhet të bindim shqiptarët. E that pak më herët, në mos gaboj, më korrigjoni nëse jam e qartë që ta rifrazoj saktësisht, që opozita duhet merret, pra duhet bëhet, do merret me riorganizimin e saj. Një strategji të re. Unë mendoj që po, unë mendoj që se nuk merret sepse zgjedhjet po afrojnë. Ditët, le të themi ditët ikin, duhet pra duhet ketë riorganizim, duhet ketë diskutime, e gjithë opozita është përqendruar tek një emër, Sali Berisha. Jo, në fakt i gjithë investimi mediatik i këtyre muajve të fundit, po jo vetëm, ka 2 vite, që mbahet topi tek Partia Demokratike. Shiko se këta ka një problem, po këtyre nuk u japin vulën, po ky është non grata, po ja tani do të arrestojnë. Po s'ka rëndësi. Është gabuar, jo, se pushteti... Jo, është gabuar, unë me këtë punë merem, unë ndjek median, ndjek opinionet. Por, pra, opozita ka një problem. Media nuk po merret as pak me pushtetin, nuk po merret as pak me qeverin. Më falë. Ta marrë mendimin. Nuk po merret sepse investohet që të merret me opozitën, që opinionit publik t'i ngulitet në kokë, që shiko se këta janë përçarë, po me kemi përçarë. Po pra kjo është gjë e mirë apo e keqe tani? Atë që po bën media. Kjo është një strategji e investuar nga qeveria me folës publik banaçeve që shkojnë, dhe u mbushin mendin njerëzve që ju këtu s'ka as opozitë. Në këtë pikë është të drejtë zoti Hoxha. Pra media në vend që të merren me qeverinë, po merren me opozitën. Në fakt problemi shqiptarëve nuk buron nga opozita. Opozita nuk mund të jetë kur problemi. Opozita mund mos i pëlqej, mos e voto, por nuk mund të jetë opozita problemi, është qeveria. Në rastin konkret, unë gjykoj që është egzageruar çështja e opozitës. Unë mendoj që Partia Demokratike dhe vetë Lisandri ka qenë kritik brenda strukturave të Partisë Demokratike. Kam kohë që kërkoj hapjen e saj, kam kohë që kërkoj ndërtimin e një ekipi, po themi ne, pa i hyrë procesit zgjedhor, se tani jemi në emergjencë, një ekipi përfaqësues nga gjitha fushat, me ekspert, me njerëz publik, njerëz cilët mund të ndërtojnë një ofertë politike për shqiptarët. Nuk mjafton të thuash se Rama është një regjim. Jo, s'jemi vonë. Nuk mjafton të thuash që Rama është një regjim. E di çdo shqiptar që Rama është një regjim, është terrorist i demokracisë, arriti korruptoi me Gonigalin për shpallur non grata Sali Berishën, arriti korruptoi me Gonigalin dhe vuri gjoba bizneseve në Shqipëri për përfitimet e tij direkte. Në këtë kontekst, shqiptarët duan një ofertë për ta ndjekur, janë gati njerëzit. Po zihen Shqipëria, sepse pamundësia financiare në familjet shqiptare sot. Duhet të fokusohet këtu vëmendja juaj. Maksimumin. Unë mendoj që po. Rruga se si të shkohet aty, ka disa rrugë. Mendimi im është një front më i gjerë se PD-ja. Nuk mjafton PD-ja. E ka për detyrë. Një front më i gjerë? Më i gjerë se Partia Demokratike. Jo, na shpjegoni pak. Po jo, shpjegoj. Qytetar, antar shoqërisë civile, gazetar, njerëz publik që duan të japin një kontribut për luftën ndaj korrupsionit, se unë kështu e shoh mosbindjen civile. Nuk është një nocion abstrakt që po bëj mosbindje civile dhe do bëj një proces. Jo. Mosbindja civile ka disa forma e formate, janë lëvizje shoqërore të tilla, të cilat në fund duhet të kenë një produkt. Edhe kur i fton njerëzit në protest, duhet të kesh një qëllim. Apo jo. Të shpallur përpara dhe duhet të luftosh që ta fitosh të qëllim. Unë gjykoj që ka ardhur koha që disa njerëz të mirë që e duan vërtet Shqipërinë, që kanë bindje të djathta, mund mos duan antarët e Partisë Demokratike, se janë disa që i pëlqejnë, disa që i pëlqejnë. Kjo është varësi e punës gjithë secilit. Por tezat e djathta janë teza të cilat në rastin konkret, liria ekonomike, përgjithshmëria fiskale, shenjtërimi i pronës, i familjes dhe disa teza të tjera që e djathta përmban, unë gjykoj që 90% e shqiptarëve i duan. Po punohet. Në qoftë se po punohet në këtë drejtim zoti Hoxha, unë, për t'u rikthyer edhe një herë, duket sikur fokusi prej kohësh është tek Sali Berisha, prandaj insistoj edhe një herë. Unë mendoj që Partia Demokratike në këtë fazë, në këtë fazë është duke punuar për të nisur këtë turin, po themi ne, me qytetarët për t'i bindur në rrugtimin ton. Urdhra? Kush do ta nis tani? E gjithë partia është në aksion. Gjithë secili prej nesh është në aksion. Edhe ky është një moment ku idet përplasen dhe ato që fitojnë
do t'jenë shpalurat nesër pas nesër, javët në vim, se si dhe strategia mos bindje civile. Bindja ime është tani në këtë moment luftë pa kompromis ndaj korrupsionit. Sali Berishën e mbrojmë, siç mbrojmë çdo qytetar të këtij vendi që i shkelen të drejtat. Në qoftë se Sali Berishës i paraqesin nesër një provë, shkojt përballet me drejtësinë si gjithë tjerët. Ne nuk po themi këtë gjë, por liderit historik po i bëhet një padrejtësi, nuk mund ta arrestosh liderin historik dhe t'i thuash përveç se do të mbaj në arrest shtëpie, ti s'ke as drejt komunikosh me njëri përveç bashortës. E kuptoj. Kjo është jashtë ligjit.